ditë që jeni në prag të zgjedhjeve të mbrëmshme. Përveç sa fatit kohor, zakonisht kur ka zgjedhje, është kur kanë zgjedhje të mbrëmshme para prit gjithëherë me zgjedhje të jashtëzakonshme, si zgjedhje nacionale. A kemi zgjedhje të jashtëzakonshme jo? Nuk po do me kalu mja zyfere ka dëshmë një zotin. Kuptova, në falë se po më keshët po. Spodi, nuk ka neva në dëllidhje kështu, po të kuptoj që historikisht ka ndodhë kështu, po nuk besoj që ka ndaj në dëllidhje kështu në mes të zgjedhjeve të mrenshme të LDK-s së cilës do parti edhe zgjedhjeve të përgjithshme në Kosovë. Tash, Fidan, zgjedhjet nacionale në Kosovë mas largu mbahën në dhjetor të vitit tashëm ose janar të vitit 2025, pra mas largu ku tash një vit jemi në zgjedhje, në fushat. Por në Kosovë nuk është e çuditshme që qeverit mos më e përmbyll mandatin, pra 3 vjet, sa ka qenë dikur mesatarja, 2 vjet e 8 muaj. Qashtu diçka 3 vjet që ju kanë rekord. Kështu që këtë qeverive që ka kaluat mesatarën e qeverive të kaluara, nuk e di, tash varet, kështu, se shpesherë diskutohet edhe kjo puna, pse opozita nuk perd zënë qeverin, po me definicion të kushtetutës, ai që i ka të pak të në 61 deputet është në qeveri, ai që i ka 59 e ma pak, është në pozicën, kundër të momentin që ti bën 61 deputet, ti e në qeveri. Po, për si është percepcionin kalumën dhe përzirën të jarëzakonshme partive si ka para për i gjithëve, në kalumën ka pas koalicione, cila ti kam frazile, një divizje një deputetit, një nëmë, një mos një minister, mos një kushëriza vendës minister, është pra krejtë qeveria. Saksisht, po që kjo është qajrë, që do me thonë, gjithmonë qeveri pra bijen prej mbranda, jo prej jashtë. Pra duhet vetë qeveria ose një partneri koalicionit asaj qeverie duhet me vendos me erdzu partnerin tjetër. Pra me definicion, vetëm qeveria mund me erdzu vetë vetën, sepse opozita mund me umledh nesër, me umledh ketë vota që i ka, me definicion mund me pas mas shumë të 59, se për ndryshe ishkan pushtet e ju në opozit, pra umledh ketë votat dhe prap nuk mjaftojnë edhe prap nuk erdzën. Pra me definicion duhet qeveria me erdzu vetën. E tash, nëse erdzën qeveria vetën, kur erdzën vetën, ajo është pyetje për qeverinë, jo për mua. Po, Besjan, po ty pa rrethonat e fundit, zhvillimet e fundit, a besoni se zoti Kurti mund ta shojë deri në fund të qeverisën, sidomos fjalët për cilat po çarkullojnë për shkak të draft statutit. Për cilën kimunal si temë, Besjan? Sakt, e kuptoj. Tash draft statuti i asociacionit të komunave me shumicë serbe është çështje nxehtë. Po nuk është çështje nxehtë vetëm tash, është çështje nxehtë se 10 vjet. E janë shku 4 qeveri për shkak të dialogut. Po pra, janë që dialogu edhe ma gjatë, po vetëm statuti sillet e përsillet e diskutohet e debatohet pra prej 2013, janë bo rafsh 10 vjetë që e diskutojme ende këtë tim. Është e vërtit që një numër i madhi qeverive kanë ra direkt ose anasiltas indirekt për shkak të dialogu në përgjësi ose të në rase specifike dhe të vetë asociacionit të komunave me shumit serbe. Pra është temen zetë, vazhdojnë betet temen zetë, deri sa të mbyllet kjo temë, si të mbyllet kjo temë, betet shihet. Besjan, po du mund këty të konventa keni më dalë edhe për temat, Besjan, të edhe për qështë një dialog të kretë, po të editë që është njëra për temat kërësore, ku ndilën e keni kuvendin e partisë, të editë që jene kalume keni qenë edhe kandidatë, po du me shku rrëdhimisht